SBA dënohet me burg shqiptari që shkaktoi panik në avionin e Delta Airlines. Një shqiptar 27 vjeçar u deklarua fajtor dhe u dënua me 18 muaj burg, njoftoi zyra prokurorit të distriktit të Iowa në Shtetet e Bashkuara. Vendimi për Mario Nick Prejlajn vjen vetëm 7 muaj pas incidentit të ndodhur në fluturimin e Delta Airlines, ku ai u përpoq të hapte me forcë derën e avionit në fluturim dhe përpaksa nuk shkaktoi tragjedi ajrore po të mos kishte ndërhyrë dhe po të mos ishte përleshur me stafin e stuardesave. I lindur në Michigan, shqiptari filloi të shkaktonte probleme në fluturimin e Deltas të operuar nga SkyWest, i cili ishte nisur nga Nebraska për në Detroit. Korrikun e kaluar, 24 vjeçari bëri deklarata shqetësuese e të pajishme ndaj pasagjerëve të tjerë dhe ekuipazhit të fluturimit. Ai gjithashtu refuzoi vendoste rripin e sigurimit ndërsa një asistente fluturimi e bindi sipas New York Post. Problemet vazhduan gjatë ngritjes pas të 24 vjeçari e hoqi vazhdimisht rripin e sigurimit pavarësisht se ju kërkua ta viste përsëri dhe u ngrit vazhdimisht ndërsa avioni ngrihej. Thanë prokurorët, 24 vjeçari duke sikur po flinte përpara se shpërthente përsëri kaosi kur pasagjerët shtypën butonat e emergjencës pasi e pan duke ndërhyrë në derën e daljes emergjencës. Gjatë incidentit në fluturim, asistentja ndërhyri dhe shtyu ofendoi verbalisht dhe kërcënoi, si rezultat u bë një ulje emergjente në Iowa. Ndërsa aeroplani po ulej, 24 vjeçari u ngrit përsëri, hoqi mishën e filloi të ecte larg e poshtë korridorit, thanë prokurorët. Antarët e ekipazhit kërkuan pasagjerët të ndihmonin ta mbanin të riun, i cili sulmoi 3 prej tyre dhe u përpoq të godiste. 24 vjeçari u mor në paraburgim pas uljes nga autoritetet, i gjetën një shishe që përmbante 41 pilulat dyshuara si qetësues.